Bëj gjëra, kam qenë dita e parë ka qenë shumë e keqe edhe dhe lidhem për atë ditë për shkak intervistave, televizioneve, këtyre gjërave, ju premtova disa miqve që do t'jap një deklaratë, kom qenë me dy mendje, a t'jap, a mos jap, se nuk e kom pat ditën për dhanë edhe nuk kam dasht t'jap, po nga një anë nuk e kom pat si borxh, obligim moral ndaj Shpatit, nuk kam dash ta la atë ditë bëhet një dedikim emisionit si kjo, edhe unë mos vi, ju mundu, po ne televizionet tona mendojnë se ne jemi robota edhe hajde të gjithë dhe japim intervista. Edhe isha shumë e rëndume, edhe kërkoj falje Donës që nuk mundi atja tregoj atë ngjarjen e bukur, kujtimin e bukur, po e njëjtë, prapë 21 po e tregoj. Ka qenë një udhtim ku unë me Shpatin edhe me vllaun tim, unë nisëm për Zvicër. Edhe ishte një organizim. Me Skupin? Me Skupin, pa, me Skupin. Ne kemi udhtu shumë bashkë, unë, Shpati edhe Skupi, edhe në për Shqipëri me vetur, edhe në jashtë shtetit. Edhe ishim një natë para në koncert diku në Gjilana, s'di, ishim pa gjumë. Edhe direkt prej në Prishtinë, unë nisëm në aeroport në Zvicër. Kjo ma bet ka 17 vite, 15 vite a Zvicëri. Edhe unë rash, ma para e di, nuk na qëshin hotele, shkojshim në për shtëpijat e organizatorëve ato, edhe për respekt edhe për nder na mirëshin shtëpi. Edhe unë kam ra në salon, unë isha të vdek për gjumë. Edhe kam ra dhe si në klap, kështu si në gjumë, po i ndigjon. E ndërkohë e ndigjoj vllaun tim edhe Shpati, po bisedojnë me vajzën e asaj organizatores. Ajo është një vajzë pak më e llastume. Edhe i kthehet edhe i thot, ju tetovar jeni? Edhe Shpati me vllaun tim, po tetovar jemi. Edhe ajo kthehet, oh, hiç si du tetovar. Hiç si do tetovar, dhe shkur kthehet i Shpati. Tha, pse si do tetovar, qa kanë tetovar? Tha, po, tha, nuk i du tetovar, se tetovart janë shumë dembela, tetovart nuk janë punëtor, tetovart nisi të shanë tetovart, edhe shkur të po nervoz Shpati. Tha, kush mi tha, nuk o, tha, punëtor, tha. Oj ti bi, tha, a e di, tha, kit tetova, tha, në Hrvatsk, në Sloveni. Tha, në për Poreç, e në për Rijek, tha, slatkarnicat burektoret, kush i mbajnë, tha, tetovar, tha, s'ka në punëtor tetovar. Si isha kështu në gjumë, vesh kur t'ja po fut, se e prisha se me qa të lavdohet Shpati me tetovar, po e ne gjithë, se me të vërtet. Tam bregdetin e Kroacisë e mbajnë tetovart. E shtash isha këtë vit për pushime, edhe sershe i shifsha ëmbëltore tetova, gostivari tetova. Tetova bo që u ka ty edhe Shpatin, edhe plot artista tjerë, e plot artista tjerë. Kemi.